Ka gati 2 vjet që shkolla fillore Dardania në kryeqytet për shkak të rinovimeve mban mësim me 3 ndryrime. Për dallim nga viti i kaluar kur ndryrimin e tretë e mbanin nxënësit e ciklit të mesëm të ulët, në këtë vit ato po e mbajnë klasat e dyta dhe të treta. Por prindrit nuk po pajtohen me orarin që fillon në orën 15 dhe mbaron pak para orës 19. Për këtë, 28 fëmijë të një paraleleje të klasës së dytë nga kjo e hënë bojkotuan mësimin. Ky orar të ndryshohet sepse fëmijët janë shumë të vegjël që të rrinë 12 orë jashtë shtëpisë, jashtë familjes dhe kjo e dëmton shëndetin e tyre mendor. E mos të flasim më për mësimdhënien që ajo as nuk do të ketë ndaj mësimdhënie se është orar shumë i papërshtatshëm. Nëse orari nuk ndërrohet, ngjajshëm pritet të veprojnë edhe nxënësit e paraleleve të tjera. Po, edhe klaset e tjera janë kundërt, po sigurisht disa kanë filluar me procedura pak më të rregullta, disa po presin në heshtje se në fakt asnjë nuk janë të pajtimit. Por drejtori i shkollës kundërshton këtë veprim duke shtuar se orari i rregullt kthehet nga muaji nëntor. Shkolla Dardania është në fazën përfundimtare në procesin e renovimit dhe besojmë se nga muaji nëntor do të stabilizohemi plotësisht në procesin edukativ arsim. Ndërkaq, për vonesat në renovimin e shkollës, Komuna e Prishtinës largon fajin nga vetja. Punimet në shkollën Dardania janë vonuar për shkak të procedurave në zyrën e BE-s. Do të thotë se renovimi kësaj shkolle është donacion disa milionësh i paraparë të përfundojë në nëntor të këtij viti. Në pankartën e vendosur në hyrje të objektit, punimet thuhet të përfundojnë në maj të 2024-s dhe pas 4 muajsh vonesë, për shfrytëzim është lëshuar vetëm një pjesë e shkollës.